I djeg automjetin policit rrugor prangoset nga blut e Tiranës Artur Minxhollin, si autori dyshuar për dëmtimin e pronës. Ngjarja është shënuar në orët e para të kësaj të shtunë në rrugën Bedri Karapici në kryeqytet pranë banesës së efektivit të rrugores Rami Hamzallari. Hamzallari ka njoftuar shërbimet e zjarri fikse pasi ka pikansur se vetura e tij po digjej, ku siç e shihni edhe në pamje makina thuajse është shkrumbuar. Hetimet e policisë u fokusua në një zjarrvënje të qëllimshme ku një burim për një raport bëri me dije se Minxhollin ka rezultuar të ketë pasur një konflikt me efektivin e rrugores. Për ngjarjen hetimet janë ende të hapura, ku dyshohet se Minxhollin nuk e ka kryer i vetëm veprën penale, por i ndihmuar dhe nga të tjerë. Vetë efektivi policisë rrugore ka deklaruar në polici se automjeti nuk ka patur asnjë defekt teknik, çka hodhi dyshime për një zjarrvënje të qëllimshme, e cila lidhej me profesionin e Hamzallarit.